Dada Katrin, sot për ty paska mall dhe trishtim paskam, jo pak, jo pak. Se nëpër vite kam shkruar mira poezi, po për ty asnjë varg, asnjë fjalë. Ndoshta shumë njerëz nuk e din kush ishte ti, se ti e kalove në heshtje jetën tande. Nuk fole, nuk u mburre asnjëherë për nanën. Tani në intervista të gjithë flasin për të, për nanën që ty ta përvoloj zemrën. Ti ishe vajza e motrës tonë, që para se piktur ishte një njeri për piktur. Flasim por fare pak për nonën, nonën tande që si të ishte rozaf, mbylli sytë e ty e motrat e tua ju la motake. Ti e kërkove nonën tonë tan jetën, si që unë sot të kërkoj ty, por kur në jetë nuk e gjete. Kur linda, emrin ma zgjodhe ti, më vure emrin e dajës tënd, Kolidromeno. Ti deshe që të ecja në rrugën e artit, i vogël isha, kur më mirrje për dore, më nxirrje tek porta e më tregoje botën, ndërsa këndoje këngët tua italiane, më flisje për Italinë matanë detit, atdheun e babait tënd Andrea Skanjeti dhe gjithçka që ndodhe në Shkodër. Gjithçka tek ti ishte dhurat nga Zoti, me shpirt të ndjeshëm, me za të butë, nënë e dlirë, fisnike që jeta të kishte mbledhur grusht, mbështje me mantelin e zi dhe ruzarët që nuk i hiqje nga dora kur. Gjithçka te ti ishte urtësi, krenoheshe se kishe monsignorin Dom Ernesto Çobën nip. Ti vet kishe marrë hijen e shëntores, ishe para që shkoje nadje heret në kish dhe kudo rrezatoje mirësi dhe dritë. Dada Katrin, sot për ty paska mall dhe trishtim paskam plot, plot. Se kam shkrua mira poezi, por për ty asnjë varg e asnjë fjalë se shkrova dot. Ke të drejtë me qortosh gavari, kur rri me tim atë Palok Trabojni në amshim, ai ishte dashuria jote parë dhe e fundit, aty do të jetë dhe fundi im. Se njeriu është kalimtar në këtë botë, jeta është e shkurt, por amshimi është i pasosun, është i pafund, ku do shkon fryma, kur ndahet nga trupi, në tokë, në qiell, në gjethe e drur, në bjeshke çetina, në kulle bashtina, në përshije me zogjt, në fluturim, shpirti ndodhet gjithkund, atje je ti, atje do jem edhe unë. Amen.